Mirë, në fakt ka filluar biseda këtu, po nuk flet askush për festën, flasim vetëm për punën, sepse ky është funksioni i përhershëm. Në sa herë që ka filluar me vërtet, po ka filluar ndërkohë që ju ishit duke biseduar në lidhje me ngjarjen, sepse ngjarjet na kanë përfshirë, kanë qenë në fakt një 5 vjetor që na kanë gjetur sot në Euronews mes patjetër, dhimbjes qytetare, detyrës si gazetar, po edhe festës së institucionit, 5 vite Euronews Albania, 5 vite në funksionin tuaj, me misionin ton për të sjell lajmet, por jo vetëm, programacion, biseda, buzëqeshje, lot, kështu që në studio jemi të gjithë plot. Erlam Hilli është në studio, mirë se vjen. Faleminderit. Joni Dasheu është në studio, mirë se vjen. Esmeralda Mule është në studio, mirë se vjen. Esenka Meleqi. Esenka Meleqi është në studio, mirë se vjen. Hortensa Butlla është në studio, mirë se vjen. Kënaqësi që ju kam sot. Na ke mbledhur gjithë gocat e Euronews-it i ke mbledhur. Po se ke dashur të jetë vetëm vetë shumë. Dgjaj, sot me do jemi forcë madhe. Do ndaj një ekskluziv ndërkohë që vaje diskutonim, e kisha edhe një djalë për ta patur në bisedë, i thash për çfarë duhet? Nuk duhet. Përse duhet sot? E mbushim ne, po. Jo vetëm për ta mbushur, ju sillni festën e vërtet, sillni edhe lajmin. Refuzova sot Joni ndaj që kisha. Ne jemi krahu i punës te kjo ndërmarrje. Krahu i punës. E ndjen që je krahu pune në këtë ndërmarrje? Besoj që e ndjejmë të gjitha. Të gjithë jemi krahu pune, Flori. Patjetër, patjetër. Ne mjaftojmë se kjo punë ka nevojë. Edi pse pyes këtë sepse ne na shohin në krah gjithmonë dhe thonë më këta kanë punën më të thjeshtë të mundshme. Këta janë shitësit. Këta janë shitësit. Po nuk është ashtu. Ja. Edhe besoj ma konfirmojnë edhe kolege. Ja, nuk është e thjesht, është sigurisht që nuk bëjmë punë krahu, kuptimin ka punë të tjera që mund të jenë fizikisht shumë më të vështira, por është stresuese mendërisht, psikologjikisht është pak kap presion. Edhe duhet të jesh në çdo fazë dhe në çdo proces të punës aty. Domethënë pavarësisht se procesi i punës ndahet. Nga ata që dalin, ata që janë aty, ata që janë në regji, po ti je pjesë aty e atij procesi, sepse mban gjithë ngarkesën derisa procesi të realizohet. Esmeralda, po mban gjithë atë dhe duhet të jesh gjatë gjithë kohës me telefonin në dorë që çfarë ndodhi, ku ndodhi, si ndodhi. Pra nëse je në dark, nëse je në i fest, nëse je në i gjithë, ti duhet të jesh e ke gjithmonë një sy e ke tek zhvillimet çfarë po ndodhin, se është e vështirë ta kapësh pastaj të nesërmen që ti duhet të merresh me çdo. Si ti gjeti ky 5 vjetor? Pun. Po, mua më gjeti 5 vjet më të madhe, Flori. 5 vjet më të madhe. Më të rritur, më të pjekur. Por, do të thosha, do të thënë, Euronews-in e gjeti 50 herë më mirë edhe si një vit më parë. Kam përshtypjen edhe falë punës së gjithë se cilit. Për këtyre që janë këtu, po edhe për atyre që janë këtu, janë në përrethe, janë kudo. Edhe një fëmijë kur bëhet 5 vjeç është më i fuqishëm, është më i fortë, ecën më me lehtësi, kupton më mirë, funksionon më mirë. Kështu është edhe Euronews-i, vit pas viti, me sfida të mëdhaja. Por ja ka dalë të rritet shëndetshëm, pa TikTok. Të rritet shëndetshëm, pikërisht. Esenka, ti si e ke parë në këto, sa vite të bënd të shmo? 5 vite. Që në ditën e parë? Që në ditën e parë. Mm-hmm. Që momentin kur vendosesh pak të nga ana fizike e kësaj godine, mm-hmm. edhe pse sot duket e bukur me shumë dritëshime, ne kemi qënë unë dhe shumë kolektemi, shoktemi sot, shoqetemi asot, kemi qenë momentet e parë kur janë vendosur këto drita që ne shikojmë ka zhbukur me një teknologji ka shumë të zhvilluar Euronews-in. Pa dyshim që sa ka ndryshuar Euronews-i në 5 vite? Po ka ndryshuar shumë faktor. Që nga fillimi, faktor, më thuaj pak edhe, që nga fillimi, edhe deri nga fillimi, pra nga fillimi. Paktën publiku shqiptar u mësua me, jo vetëm sepse ishte mësuar me logon Euronews, të paktën në arenën ndërkombëtare, por u mësua me Euronews-in duke e shqiptarizuar, duke u afruar më shumë me shqiptarët. Pa dyshim që teknologjia, imazhi ka qenë gjëja e parë që pikasi tek shqiptarët, tek publiku shqiptar, por pastaj me informacionin dhe ne u përshtatëm. Kemi qenë një brez shumë i ri, në pjesa më e madhe kishte apo kishin dalë nga bankat e shkollës, u mësuam me teknologjinë e re, me mënyrën e raportimit sipas Euronews-it. Kështu që dhe në ditët e sotme un jam krenare për veten time në këto 5 vjetor, sepse dhe un jam zhvilluar shumë. Shprehe një dëshirë ti në këto 5 vjetor. Që të na aplocojnë. Që të aplocojnë në këto 5 vjetor. Po, kemi fikur dëshirë. Qyrin, qyrin, turp, regjia e dorë. Kur të fikim qyrin, do të shprehim edhe dëshirën. Por që jam krenare, jo vetëm për punën time, por edhe të shumë kolegëve të tjerë që shëndrojnë mbrapa këtyre dritave, mbrapa këtyre ekraneve, sepse është një punë shumë e madhe. Ata e din shumë mirë, unë e di shumë mirë, dhe gjej mundësinë për t'i falenderuar të gjithë. Se ka që bukur është Hortensa,
Është. Këto 5 vite në Euronews? Gjithmonë kanë qenë shumë bukura? Kanë qenë shumë bukura, kemi pasur momente të vështira në punën tonë si gazetar, por në thelbi Euronews është shumë i bukur për të punuar këtu dhe kushdo që kalon dhe kushdo që është thjesht i ftuar, shikon frymën e mirë që kemi, bashkëpunimin që kemi mes kolegëve dhe është diçka që na identifikon nga të gjitha mediat e tjera dhe këtë e them me krenari, sepse ne jemi midis kolegëve dhe në mediat e tjera nuk ka këtë marrëdhënie që ne kemi. Unë me Erlën që ka media për shkakun që ka media, me Erlën nuk është se kam ndonjë raport në punë sepse Erla është gjithmonë pas dite në dark, por unë flas me Erlën dhe komunikojmë, bisedojmë gjithë, kërkojmë ndihmë nga njëri tjetri, kështu që ja sot i kërkova ndihmë për shkakun. Hortensës. Jo më larg se sot. Ne themi të gjitha po i kërkova. Duke qenë se Hortensa del në terren edhe ka mundësinë që unë se kam sepse jam më tepër në studio pa. Edhe në studio. Pjesën më të madhe të kohës i kërkoja ndihmë, i kam kërkuar dhe dje dhe sot. Po ndihmojmë njëri tjetrin, nuk e kemi. Pra ka një marrëdhënie fort, ka një marrëdhënie shumë të mirë. Sigurisht, pa, e konfirmoj dhe unë këtë që sapo pa. Mikesh të ngushtë këtu? Mikesh të ngushtë? Po, Erda. Të duhen emra aty. Të pashim. Të pashim më dyre në studio. Edi si hyrin në studio, ishin kapur të dyja kra për kra. Me Jonidën. Edhe kemi qenë. Jo, me Jonidën mirë shkojmë. Tani Esmeraldën njoh më shumë nga të gjithë këtu brenda, se kam punuar me të këtu e që në vitin 2007, që në ditën një, mos i tregu të punës time. Shikon, nuk janë dhe kaj sekrete, nuk janë dhe kaj sekrete, se kemi njërë që ka njërë kam punuar një jetë, po që dhe unë shkoj mirë me gjithë, se kështu e kam natyrën, sigurisht që e dua shumë edhe, se do themi emra këtu, antën e dua shumë, se kam punuar me të dhe komision. Që që nga ka lidhur këtë shumë. E do më shumë tani që është drejtuesa, apo djerë për ja, dhe gjau, nëse ka fare këtë marrëdhënie, këtë kompleksin me drejtuesin, hiç fare, po... Jo, se një ditë mu ankove, prendaj. Për këtë mu ankove. Lori, do të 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 shërë, më do të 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 Zvjetori, po njeriu kur është 5 vjeç, mendon Jonida, kur është 5 vjeç. Jo, Flori, e di çfarë mendoj unë, që ti je më Sergjiu. Dhe ne jemi të gjitha më shumë drejt e drejt. Kjo nuk është e vërtetë. Ja çfarë thot Malvina nga regjia, nuk është e vërtetë, thot, nuk është aspak e vërtetë. Po Malvina, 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 punon me ty Flori, çfarë pret nga Malvina të thot vërtetën tani? Ne jemi redaksi e vërtetë, ja themi të tjerat, njëri tjetrit ja themi të gjitha në s. Edhe ne vërtet ç'e kemi, domethënë po. Po dhe sa jemi 5 vite këtu do të thotë që ka erë. Po ti sa kemi mbjetuar? Mos s'du njëri. S'do asnjë. Çka ka? Unë i dua të gjithë patjetër. Vetëm Blendin. Jo, Blendin patjetër, në mëndon pa Blendin. Blendin e duan të gjithë, Flori. Po, përveç se Blendin e duan të gjithë, po Blendin, vajzat me të cilat punojnë, Sonilën, Matildën, Nevilën që ka punuar përpara, ty, Erlën, të gjithë, më kush ka qenë, kush do vi. Të më duash mua je detyruar se të vi çdo ditë. Edhe ka detyruar, nuk jam se mund të ta mbyll zyrën me çelës. Po, televizioni nuk është thjesht punë. Në më dhënë, kur thot Esmeralda, 5 vite televizioni, jam 5 vite jetë. Edhe është në kuptimin e plot të fjalës që ajo e ndjen vetëm 5 vjetë më të rritur, sepse në këtë vënd pune, po në gjdo televizion, ti kur futesh për të punuar, kalon jetën aty. Në më dhënë, Esmeralda ka 5, unë bëjt 3 për pa. Në më shumë ko kalon këtu, se sa me familje. Realisht 3 vite jetë. Në më dhënë, nuk di se si ndahet koa, mi di shtëpis edhe televizionit, dhe sa energji ti hargjon për impenjimet në televizion, çështje, situata, momente për të zgjidhur, momente suksesi, adrenaline, stresi, menaxhime, rrethana, ketë bësh me njerëz, ketë bësh me ngjarje, ketë bësh me situata, ketë bësh me koleg, ketë bësh me stafe, zinxhir të gjatë pune. Kështu që kjo është realisht jetë. Si mund të jetosh ti në një vend 3 vjet apo 5 pa dashur? Kë ka qënë, kë është edhe kë do të vidë. Po, flasim edhe për 5 vite në këtë epokën tonë digitale, për 5 vite më shumë klikime. Po. Êshtë ky një matës, Erda? Matës klikimet? Po. Po tani që jemi futur pak në këtë botën e klikimeve dhe ne, kjo është e vërtetë, mund të amojmë. Jemi futur, po. I shojmë dhe ato klikime. A kjo e lidhë më fort stafin me njëri tjetërin edhe, apo e përçanë? Të pyes pra në këtë raportin e konkurencës për ta sjellë edhe pak në bisedë konkurencë. Jo, nuk e di, po mua duhet të jesh shumë i ri në këtë profesion të përçahesh nga që të përçahesh nga klikimet. Jo, nuk e shoh kështu, por mua vetë personalisht më ka angazhuar më shumë, sigurisht. Të ka angazhuar. Është kjo, është ky presioni
Pra presioni klikimit në raport, jo për... Jo nuk është si presion, si presion për të qënë... Po si arritje... Si arritje për emisionin, për emisionin tim, për të arritur. Se nuk është se rritet vetëm emisioni, rritet edhe Euronews, rjedhimisht. Hortensa, vjen për shumë të këty, pjesa e klikimeve? Deri të këtu flasë për tej... E ka si e lata me rilë, sa të kështë. Sa këtë ti, Flori? Sa këtë ka? Qa në dite po pyet? Për gjithësi, Flori i ndryshon... Flori i ndryshon për masat. Digjo, në intervjise e fundit, për cilin e kemi diskutuar edhe së bashku me Zotin Blushi, unë i thashe, unë nuk i shoh klikimet. U tregove i sinqert. U tregova shumë i sinqert. Ti nuk i shef, po ti mat... E ma në zunë të vitit, e di më për klikime e merë. Këtë është do muaj. Jo, këtë radhë nuk besoj që do t'i marrë unë. Shmimin e klikimeve. Shka, jemi një vitë, i kjo të rrësë, që është e smeranda e para. Nuk jemi të rrësë. Ose u para caku, bësi shumake, Rikjo. Nuk ka, e para unë, realisht të më thënë, naturisht që kur shikohesh, ti e shikon si audiencë, si njerës që të shikojnë. Edhe pak më parë përja të rëgoja Jonidës, kur ishim të emisioni për Zgjedhjet në Amerikë, mua më shkruanin në Facebook, jo në numërin telefon, më shkruanin nga Amerika. Njerës të ndryshëm e këpëton që po shikonin debatin, ca ishin me Trumpin, ca ishin me Harris, nuk ishin d'akord, nuk ishin kështu, por ama kjo më jepte mua shumë të me sidë. Kjo është emocioni, kur ti me një reagim. Sigurisht. Por, njerës që të ndjekin. Ka një, do me thënë, unë ashtu e shikoj, nuk e shikoj sa klikim e ke, po sa shumë njerës po të ndjekin në këto momente, se sa më shumë të ndjekin, sa shkruajnë, sa më mirë është të tonë, dhe më shumë rritet televizionin, se në fundë ditës, kur delë dhe bë një emision dhe angazhohesh, investohesh për atë emision, ke qef edhe me të pase, nëse së të shef një ripë staj. Pa tjetër, asë bëtë fjallë. Kështë edhe nuk është të kemi shumë... Që do t'i shtoja Esmeraldës për këtë historinë e klikimeve, që t'jen nga sforme të drejtë, edhe që ne pranojmë me krenari që jemi në një sfidë digitale, sepse sot televizioni është digital, ne gjithë produktin që prodhojmë, mundohemi ta shpërndajmë në çdo lloj forme të mundshme, edhe pjesa e rrjeteve sociale dhe YouTube-it është një nga mënyrat se si njerëzit shpërndahen gjëra më shpejt. Në 5 vite Euronews-i, media është edhe ajo. Në 5 vite Euronews-i, ndryshe nga edhe eksperiencat e tjera të mëparshme, sepse sigurisht kjo historia e klikimeve nuk ka filluar këto 3 vite që unë jam në Euronews, ka qënë edhe në televizionet e tjera ku kam punuar. Unë shoh që Euronews-i është një 5 vjeçar i rritur mirë, si shtaj Esmeralda, dhe unë kuptoj që ne vërtet jemi në epokën digitale, i duam klikime, duam ta masivizojmë produktin tonë në shpërndarje, po jo me çdo kusht. E di çfarë është kjo më thënë? Jo me çdo kusht. Vetëm një gjë dua të them. Dhe jo të pavetdijshëm. Patjetër, se klikimet edhe mund të blihen. Nuk është se mund të blihen. Se ka vetëm tek blerje. Mund të bëhen, mund të bëhen. Po, në mënyra nga më të ndryshme. Pa etik. Pra, jo duke cënuar etikën, duke plasur bomba në kuptimin, duke thënë gjëra skupe, pa qëna, në këtë kuptim. Jo duke alëgjuar. Dhe kjo është sfida më e madhe, që ti të duash të shpërndahesh, po nga ana tjetër ti jesh shumë i kujdesshëm për përmbajtjen. Dhe kjo është e lodhshme, është energji shumë e madhe, që të kërkon të kesh aty, pa mbarsisht, dëshirës madhe që ti të shpërndahesh sa më shpejt në një kohë të shpejt. E thuash të bëhem viral. Të bëhem viral ose të shkoj të kësa më shumë njerës. Kush është gjëja që unë shumë dua shumë të ke Euronews-i dhe tani kanë filluar dhe të tjerët të ta kopjojnë, edhe pse gjithmonë mësusi është më i mirë se nxënësi, nxënësit nuk bëhen as mirë sa mësusit, është fakti që Euronews-i ka krijuar një hapësirë gjithë shqiptare. Dhe unë mendoj që kjo është kontributi më i mirë që mund të bëjë një media. Në çfarë aspekti, se të gjitha televizionet përpiqen që t'i japin zëtë? Përpiqen, pra, po, i pari ka qenë Euronews-i që e ka futur këtë standardin, dhe ne mbajmë mend shumë mirë që kur bënim ato trajnimet me mësuesit e Euronews-it mëm, që ata nuk e shikonin si që shikonin në shumicën e televizion, ose ne kemi punuar dhe në televizionet e tjera, dhe renditja e lajmeve përgjithsisht në televizionet edhe sot është politika, më pas, në që se në do diçka nga rendi, pas taj rendi, socialet, rajoni, ku futet dhe Kosova, dhe më pas kalohet të eksporti, bota, kultura, ekstumerat. Dhe kjo është një rrësue pëse në ndjekin dhe shumë ka rajoni. Dërkot që neve, du me thënë, kemi tjetër gjë. Ne kemi, i pari është lajmi, nuk ka rëndësi, është Kosovë, është Maqedoni, është Malzi, është në Amerikë, është në Ukrajin, është në lindjen e mesme, nëse ka ndodhur diçka, a i është lajmi dhe a i është i pari. Dhe kjo është një hapësirë që ju vetëm jashtë, dëmë thënë që shqiptarët e Kosovës e gjenë vetëm të Euronews-i, të Maqedonisë Veriut, të Malit të Zjun, e kam thënë dhe erë tjetër, dëmë thënë, në ditët e para që ne transmitonim dhe mernim nga Preševa, nga Mali i Zi, nga Maqedonia,
gjatë gjithkohës që edhe tani kam më rënë qetë të mirë, ishin kështu, o faleminderit që u kujtuat për ne. Pra, domethënë është një kujdes që këtë kujdes do ta ketë qeveria e para, po e kemi ne edhe ndaj shqiptarëve dhe kjo është një gjë shumë e mirë, pra që e ka bërë, nuk është një brand dhe një televizion që është vetëm brenda për brenda kufinëve të Shqipërisë ose brenda për brenda bulevardit Dëshmorët e Kombit, çfarë ndodh këtu, por është edhe për te. Pra kushdo që do në gjithë këtë hapësirë në gjithë ditës i gjen të gjitha. Ti je sot për shkakun edhe në biznes, ë? Mua më në bizneset pra, të cilat her pas here e mbajnë ekranin tek mediat, ë, e mbajnë ekranin tek Euronews-i dhe njerëzit janë aty, pra kanë edhe në qendër lokalet, pra. Kanë besueshmëri tek në Kosovë, po, gjithashtu, domethënë unë shkoja për të bërë xhirime për Real People dhe shija ë që të gjitha lokalet kishin Euronews-in si pikë referime. Kjo është e mirë. Po për shembull, është e vështirë të mbash një standard europian në lokalitetin shqiptar, pra në ngjarjet shqiptare ose në metodën shqiptare të gazetarisë? Është vështirë, është shumë e vështirë. Është e vështirë. Unë besoj arritja më e madhe e Euronews-it është mos cënimi standardit, pavarësisht se ty nuk të mungon asgjë si në pjesën digjitale dhe në shpërndarje, apo në pasqyrimin e çdo ngjarjeje në të minutës fundit. Unë besoj që ky është avantazhi jonë. Do me thënë, ne kemi një standard që na bën të dalueshëm nga të tjerët, pavarësisht se çdo kush që do ta dëgjonte këtë do thoshte edhe ty ta besoje se ti ke lëvizur në disa televizione. Po patjetër, do me thënë, në 22 vjet ti nuk mund të mos e shëtisësh këtë hapësirën e vogël të Shqipërisë apo të Tiranës me televizione, po ne, do me thënë, Euronews-i ka një gjë që e ka të dalueshme. Nuk po them që nuk e ka televizion tjetër, por ne kemi tipar dallues. Në fakt ajo që ne kemi standard. Po? Përveç standardit, ajo që më thon mua të paktën, kushdo që takoj në rrugë edhe të panjohur, është që shohin gjatë ditës së Euronews-in se marrin një informacion të paanshëm. Pra, ka ekipin zbalancuar në këtë, po nuk kanë ngjyra, nuk mund të thuash as që është një televizion. Ngjyrë politike, nuk është abuziv, domethënë jo vetëm me politikën për balancën, por edhe me ngjarje të tjera. Të paktën unë këtë kam arritur të perceptoj nga gjithë bisedat që bëj me njerëzit dhe sidomos dhe me ata që si njoh fare, por që më ndalojnë në rrugë. Ose nga miqtë e mi të vjetër, për shembull. Politika është më pak kritike ndaj Euronews-it, se ne e dimë që gjithë klas politika nga të gjitha ngjyrat, sepse gjithmonë ndodh një deklaratë fort apo një intervistë fort që ti ke një personazh sot dhe të tjerët fillojnë edhe e sulmojnë apo e kritikojnë. Ka më pak, e ndjen më pak të gjë kur vjen puna tek Euronews-i që gjithmonë ka ditur të mbajë balancën? Po ka pikërisht se ka ditur të mbajë balancat edhe nuk ka takohet ai shumë kam përshtypjen. Apo ja. Kjo duhet të jetë. Tani që politika, jo vetëm Shqipëri, po edhe në Kosovë, të gjithë, domethënë, po ti pyesësh një herë thonë se është për shkakun mua më ndodh sa herë më thonë që për shkakun po pse i bika ai shumë Albin Kurtit. Të nesër më nësh dikush tjetër, po çfarë ke me opozitën, çfarë po të bën opozita? Kjo tregon që po i bën të dy. Kjo na ndodh, kjo na ndodh. Jo, por jo për këtë, pikërisht për këtë, po sepse nuk janë mësuar fare me faktin, domethënë, që gazetari është opozitari i personit që ka përballë. Nuk është se është as pal, as kundërshtar, dhe kjo gjëja ndodhë dhe do të ndodhë gjatë gjithë kohës, apo për Izraelin, për ne sa herë që detyrohemi se ne nuk kemi ku të marrim zërin. Do mbash edhe balancin ndërkombëtar, Izrael-Palestinë. Po, do të thënë se është futur standardi, ne nuk kemi ku të marrim zërin e Hamasit për t'ju kundërvënë deklaratave të Izraelit, por kemi shtetet të tjera që janë kundër që japim edhe këndvështrimin e këtyre dhe t'atyre. Por që njerëzit nëse janë me njërën pal do të paragjykojnë se s'bën, nëse janë me tjetrën, kështu që kjo, Floro, bëjt çfarë të duash, nuk e... po si a le të gjithë 24 orë njërës do të paragjykojnë, po ja le njërës tjetra, kështu që... Kjo... Për të nësa, si ke raportimet me Jonidën, Erlën dhe Esmeraldën? Kushtë të dojë qënë me sa? Kushtë të dojë? Kushtë të dojë, nuk kemi këto probleme. Mjefton, qoftë Erla, dërgoj një mesaj, më duesh në këto orë mundesh, qoftë Jonida, sa erë ka pasur në gjarje. Ka pasur në gjarje dhe orë i të që në aty dhe raportuar. Ne kishim bashkë raportimin e fundit, për cilin ti u emocionove shumë. Sidomos te ky raportim i fundit edhe është ai komenti që po bënte Jonida edhe në fillim që nuk e ndan dot, pra puna është e di si themon ne gazetarët jemi për ne, nëse ndodhi një ngjarje, policia shkon e para, po ndonjëherë shkojmë edhe ne para policisë, kështu që jemi njësoj si gazetar, si policë, si infermier, mjek, do të thënë jemi të gjithë njësoj, sepse sa herë që ka një ngjarje, sa herë që ka dhe ne jemi më pak të mirëpriturit. Po, ne gjithmonë shtyhemi. Ndryshe nga policia. Kaloni pak në rrjeshtin tjetër,
Por jemi gjithmonë ashtu aty dhe është vërtet që ti nuk e ndon dot. Ne më shumë rrim këtu në punë, këtu po them në punë, jo vetëm brenda Euronews-it, sesa kalojmë kohë me familjen tonë. Edhe kur shkojmë në shtëpi ndonjëherë nëse ka ngjarje në telefon. Bëhet dot kjo balanca prind edhe po tani me pak ndihmë, pak dëshmësi. Flori ka unë mban, do të thënë tani Flori se kjo është një gjë edhe shumë. Po kjo është shumë e rëndësishme pra. Tani absolutisht është e pamundur. Ta ndash të gjëra. Është vështirë, ëh? Po nuk jemi mamat më të mira ne që punojmë në televizion. Mundohemi besoj shumë. Jo, është pamundur, e kanë nga emocioni që mund të bëjnë. Ato që do dorni bëni. Jo, jo, e kanë për balancin e mes punës edhe familjes. E kanë për këtë balanc sepse janë bërë biseda të gjata. Ëh, që ky balanci mund të mbahet. Ndonjëherë na rrobat me shumë vështirësi Flori, me shumë vështirësi, po në pjesën më të madhe unë e kam shumë vështirësi. U largove ti një herë nga mbledhja. Mbaj mend. Po. Se kishe djalin që them duhet të shkoj dhe ta marr. Po, se i kisha vetëm në shtëpi, nuk e kisha në shkollë, më duket atë ditë. Prandaj, po e shoh edhe kur vin nga shkolla, rreth orës 4. Un kam një 3 orësh derisa largohem nga shtëpia që vi në emision. Mirë, po aty mund të ndodhin gjëra me emisionin, largohet një i ftuar ose del një lajm i fundit, ti duhet ndryshosh komplet panelin dhe unë jam fare për ata. E kuptoj. Ti je në shtëpi, po je në punë. Jam në gjendje as të t'ju përgjigjem kur më kërkojnë diçka, që e impenjuar jam në ato momente dhe komplet e fokusuar te telefoni. Kështu që është shumë e vështirë. Për shembull, unë sot e kam gocën me 39, po jam në punë. Dhe nuk kam të bëj. Ato gocat e mia për shembull gjithmonë ankohen se asnjëherë në këto 5 vjet nuk kam arritur t'ju rregulloj flokët në mëngjes. Po, po. Jo, jo, ditën e dieshme shkova te Jonida si ritual i përditshëm dhe gjej Jonidën ndërkohë që fliste për një pjesë të shtëpisë së vet në punë ka të zyra ime. Po. Dhe në fakt ndërkohë që duhet vendoste se çfarë do diskutonte tek barometri, pra mes bisedës në punë sipër, e shoh që i hap videon Kristalit edhe po fliste me Kristalin që po i sqaronte një shqetësim të saj. Edhe po fliste me të, edhe të, se ç'po ta ankohe. Është e përditshme. Ta ankohet për ditë, ëh? Është e përditshme, po, nuk ka fëmijë që nuk ankohet tek nëna. E kam shtëpi apo ta nuk të kam xhan sot. Vërtet, ëh? Po. E kam telefon, më çon te vojë se nuk të kam xhan, se don te lodër, unë nuk jam mirë ato se jam në punë, ti rri në punë, nuk të kam xhan. Unë kam thash babi që kam më shumë xhan babi se sa. 5 vite që të duhet të mbash edhe balanc gjithkohon. Esenka, cili ka qenë për ty në këtë 5 vjeçar flaste Euronews-it, ose në këtë një vjeçarin e fundit, se 4 vite që i kaluam vjet, i bëm pak a shumë si biset. Po në këtë vitin e fundit një ngjarje që do mbahet mend, që Euronews-i ka qenë aty, ashtu si të gjitha ngjarjet e tjera, po flasë. Po të paktën gjatë këtij viti. Të gjitha janë duke parë klikime të sa. Jo, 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 po shohim grupin e redaksisë mos është vrarë njerëj. Jeni të tmerrshëm, jeni të tmerrshëm. Ama se do thonë qeshin me vrasjen. Jo, jo. E pra. Ti pse e thua domethënë? Esenka. Po se njerëzit çfarë nuk fantazojnë këtu. Po lëri njerëzit të fantazojnë. Ti mos u mos u futa të ngjarjet për ne janë nuk ka rëndësi nëse është në Shqipëri, nëse ndodh në Kosovë, nëse ndodh në Maqedoninë e Veriut, nëse ndodh në Izrael, nëse ndodh në Hamas, në Gaza, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çdo ngjarje për ne ka të njëjtën vlerë, merr të njëjtën vëmendje. Po ka qenë ky vit më i zhurmshëm? Krahasuar ka qenë. Ka patur shumë gjëra, ka patur edhe më zhurmshëm. Sepse luftrash, lufta kanë filluar këto frontet e reja të luftës që pa dyshim për ne pak është disi pak më e vështirë sepse nuk kemi gazetar në terren, që do duhet të mendojmë edhe për të ftuarit, për mënyrën se si do të trajtohet, për mënyrën se si do të përcillet te publiku për pamjet. Po vit shumë i vështirë, mendoj se edhe vitet që do vinë do të jenë ende më të vështira. Faleminderit. Kjo është. Ja, Esenka është këtu. Këto janë në fillimet, është Ferikani, korrespondenti janë Maqedoninë e Veriut. Tu është barometri, ku kemi folur për luftën në Ukrajinë, ka qenë momentet e para. Tu kemi qenë, kam qenë në zgjedhjet në cilin qarë? Në Durrës. Në Durrës, po. Kurse këtu jam me Esmeraldën, si pjesë më të madhe të kohës, i kemi dhënë lëmë të mirën kancelarës Angela Merkel. Të dërgoj mesazh pastaj? Po dëshirë që po na përshëndeti. Merkel ju përgjigj me vonesë të gjitha këtyre, po ju përgjigj. Tu është lufta në Ukrainë, kjo po thuaja, janë momentet e para kur shpërthen një luftë, kur ndodh diçka dhe ne që duhet jemi aty dhe të përcillim në momentet e para ato çfarë po ndodh, edhe pse vetë kemi shumë konfuzion, duke parë media ndërkombëtare çfarë po ndodh, por duke përpjekur të japim informacionin e saktë
dhe të balancuar gjithmonë. Por Tesa, çfarë ka ndodhur në këto 5 vjet, duhet thënë që një televizioni nuk i ka ndodhur në 100 vjet. Në 100 vjet, po në 5 vjet kemi kaluar pandemi, jo kishim tërmeti, pastaj kishim pandemi, vetëm 5 ditë pas daljes së transmetimit ndodhi tërmeti, që ne akoma nuk kishim provuar të gjithë gazetarët në terren apo gjithë sistemin, gjithçka. Pastaj pandemia dihet se si ishte. Më pas shpërtheu lufta në Ukrainë, pastaj lufta në lindjen e mesme që pavarësisht se duken kështu duken shumë larg, ajsa unë e kisha harruar në televizionin shqiptar këtë, po ju thosha se kanë filluar karrierën time gazetareske duke u marr me duke dëgjuar lindjen e mesme që e bënte gjithmonë të vëshojam duket po e mbyll prapë me situatën në lindjen e mesme. Do shkoj. Ose kështu s'ka ne zgjidhje Flori. Ja, do shojmë disa foto. Nuk po them që do e mbyll tani, u kam thënë ca brezave të tjera dhe po them që kështu siç po shkon. Qetësoj, kështu siç po shkon situata. Vërtet këtu ka qenë gjatë pandemisë. Gjatë pandemisë. Ka qenë situatë shumë komike sepse ishte ditët e para të pandemisë me këtë maskën dhe nuk dija ta vendose dhe kisha vendosur mbrapsht. Edhe kisha bërë stand-upin dhe kisha bërë nga ana tjetër, duhet ndaloja ta bëja edhe një herë. Sepse ishte gjë e panjohur për gjithë. Kundra gaz ke vendosur ndonjëherë? Po, ka arritur. Po, po. Po ke vendosur te cila ngjarje? Në protesta besoj. Në protesta. Se mban mend se cila ka qenë protesta. Po protestat e PD-s përpara zgjedhjeve kanë qenë hedhur, molotov dhe është përdorur shumë. Çifti që ishim me të moshuarit ka qenë tek tërmeti, ata jetonin në Serr dhe kam bërë një raportim rreth 20 minuta në sert për gjithë problematikat që kishin. Po, ky është momenti, po. Kalojmë tek fotot e Erlës, kemi fotot e Erlës. Kam dhe unë? Po, kemi video, disa momente, video dhe një, do kalojmë 4 vite, Erla. E kisha menduar që do punoje në televizion? Jo, se kisha menduar. Asi herë, që vërteta, këto kanë qënë daljet e mija. Po, pse në Euronews? Para, për para se të niste. Je do psuar, Erla. Ma dita në... Ta ka në marë, ta ka marë shpirë. Jam do psuar, jam thinjur të gjithë. Jo, s'ka një ozempik. Nuk është në një ozempik. Nuk është ozempik. Unë të përdor, jo. E pra, në asim moment. Po, Erla? Jo, po e 4 vjet. Këto kanë qënë daljet e mija të para, për para se të nisja emisionin, sepse fillova një herë... Po pse në Euronews? Pse në Euronews? E Euronews i më propozoj, që është të vërteta. Po mirë pra, tani, propozime këti mund të kesh, edhe ne marim propozime gjdo ditë, po, se na duan. Nuk dinë se do kisha thëmë po, po të kishte qënë një televizion. Një televizion tjetër. Ja, e zgjodha, e zgjodha pikërish për shkak të logos, për shkak të panshmëris, të standardit, më duke një logo e pastër. E kam zgjedhur, sigurisht merri propozimin nga Euronews. E pranova pse ishte Euronews. E kam me shumë sinqeritet e them këtë, jo pse jam këtu sot, që po të kishte qenë një ekran tjetër, mbasës do ta kisha pranuar. Okay. Sinqerisht. Okay. Kurse këtu kam qenë në daljet e para tek barometri kur ishte pas kanë marrë super hall pak. Në zgjedhjet, jo, ishin zgjedhjet këtu. Po. Ishte data e zgjedhjeve. Po. Dhe kam qenë në shesh përpara. Çfarë ke mësuar në këto 4 vite? Shumë. Shumë, pa fund. Okay. Çdo ditë shkojmë tek Jonida. Çfarë kemi marrë nga Jonida? Është e keqe kjo Malvina, nuk... Malvina e keqe? Po ajo është më e tmerrshmja. Ti Florin duhet ta drejtosh. Shkon tek Jonida, urdhëro. Ti Flori e drejton për të. Ja, Jonida, Jonida barometri review. Pa. Dhe jo vetëm, por soti. Ta hapësirë që bën ti sot, unë kam nisur me këtë hapësirë sotin. Po flas të këtë vitin e fundit. Këto dy vitet e fundit. Këto dy vitet e fundit. Po, këto kanë qenë në fillime, intervista me Angjin Kurti e vjetshme. Po. Këto kanë qenë vjetshme, o, shumë. Është më sfiduese, 5 vite, pa tjetër që folëm për rritjen që është një rritje e qëndrushme, e shëndetshme, por ama në një televizion të ri, është më e vështirë që të vi një iftuar shumë i mirë, apo nuk e mendonë kështu? Shiko, sfida... Pra, është sfiduese? Sfida me të ftuarit... Parësi se Euronews është një logo shumë e madhe, por... Në besoj që sfida me të ftuarit, dhe besoj ma konfirmojnë edhe kolegit e mija, nuk është a do të vinë ata që ne duam dhe që ne i kemi të identifikuar, sepse sigurisht në një logo të pastër me standart, që do kusht do të vinte dhe ka ardhur në fakt. Po, pa tjetër, ka ndodhur që as kush nuk ka munguar. Përveç pjesës politikës, që Erla mund të ketë pak më të vështirë, edhe mund të përbalet më shumë, për mos pasjen... Dhe ti të pjesa e krimit në gjarës. Jo, për mos pasjen, për politika është më e vështirë për të pasur gjithmonë të dyja palë, se e dim si është pozicionuar politika. Për krimin është më ndryshe. Dhe me thënë, i vetëmi probleme dhe sfid është që ti të identifikosh ekspert në një kohë të shkurtër, njerëz që njohin shumë mirë fushat saktuara. Ne vërtet vuajmë, ne jemi vend i vogël.
dhe ne nuk kemi kaq shumë kohë në dispozicion, pavarësisht se kohën e lirë kur nuk jemi duke u marrë me një ngjarje apo me ndërtimin e një programi, ne shfrytëzojmë për të identifikuar kush di çfarë dhe kush është i mirë për të shpjeguar çfarë. Edhe ata që janë të rinj, është e vështirë të njësht, vështir t'i identifikosh, është e vështirë të Merionida, i Merela, në ekran. Domethënë jemi gjithkohës në sfidën për të gjetur fytyra të reja, njerëz që artikulojnë mirë, që flasin thjesht dhe që janë kompetent për fushën për të cilën ti i fton. Ne jemi të varur nga të ftuarit. Ne mund të bëjmë një punë kërkimore maksimale në aq kohë sa kemi në dispozicion, po një i ftuar i mirë që njeh fushën, përveç se ngjarjen, në rastet kur rrethi është më i ngushtë dhe janë vetëm ata që janë dëshmitar të një ngjarje që ti do ta ulumtosh pak më thellë, ata janë shumë të rëndësishëm për programin, janë shumë të rëndësishëm për çfarë i shkon publikut. Kjo është sfida më e madhe që kemi ne. Jo, a do të vinë, as do të vinë Euronews, pra, se kush do ka ardhur, ka lën punët, ka lën angazhimet, domethënë dhe gjithmonë ka ardhur. Nëse ka qenë ditë shtunë apo ditë diel, unë nuk kam pasur ndonjëherë vështirësi që të mos vinin të ftuarit sepse ishte ditë fundjavë. Përkundrazi. Në qartë. Në këtë pikë, domethënë më janë përgjigjur edhe besoj ka qenë raporti me ta, po dhe raporti tyre me logon, absolutisht shumë e rëndësishme. E rëndësishme. Esmeralda, gjithashtu për ty momente. Esmeralda, Esmeralda. Reagimi im dhe një. Esmeralda. Çfarë keni bërë? Edhe Esmeralda është dobësuar. Edhe ti do vitë. Je dobësuar Esmeralda? Po tani edhe jam dobësuar se po e klikime duan energji. Kompensohet gjëja. Esmeralda, ky momenti ai është momenti i parë fare, më gjatë. Gjatë si ti apo jo? Po jo, kutë jo, nuk e di pse... Esmeralda i ka ndezur dritat këti televizioni. Ne kemi bërë edhe për treguar që Euronewsi nuk ka prekur asnjë buz, sy edhe hund. Jo, vetëm i ka ndezur me kujdesi. Për ato jo, vetëm ca kile nga ka e vetëm ca kile, ju pas ka lëm pak ngrën në këto 5 vite. Oh. Ky është një, ky është një portret që ne do mësojmë gjithmonë me ty, Esmeralda. Nuk ndryshon modeli flokëve, ngjyra. Jo, mirë ndryshova vetëm sa më hap Euronewsin, pastaj u bë. Vërtet? Po, vetëm atë. Do jetë një portret që do mbetet gjithmonë me ty, domethënë. Po, unë e kam, unë ndjehem mirë me veten time kështu, Flori, kështu që kur jam mirë me veten time, domethënë nuk ka rëndësi, ndoshta dikujt i pëlqejnë se më thon sa herë, jo po pak më të drejta, se dukesh më kështu, po kur jam mirë vetë dhe jam mirë aty, pastaj kam përshtypjen me eksperiencën dhe me kohën kalon pak kjo pamje imazhi në plan të dytë. Sepse jam gjithkohon... Nuk mund të jetë në plan të parë, në ngurtje në transmitim e orë të tëra dhe duhet të kesh vëmëndjen të gjdo presje, ti nuk mund të kesh mëndjen si ke flokët. Po pra, po edhe kur ule, edhe kur ulesh në tru, edhe shtetë gjë një gocë re që do më të nësa po ka filluar, sepse është ajo si do dukem, kurse ne jemi 5 minuta këto gocat e grimit, do me thënë, po i ka unë dhe në shumë të lumtura, kanë vetëm 5 minuta, i themon, një bëj trajnim që tjenin më të shpejta për të bërë gatë dhe për të futur në transmitim. Ma dje, dje po e kujtonim, thash kemi 3 orë transmitim live të Euronews më, dhe jemi në ato 3 orë, ka qënë dita e tërmetit, pa grim, pa zgjë, thash unë, si nuk na fute njerë që ishim mirë të reguluar atë kështu, jo, atë dit, dhe atë dit ishte ora 5 e mëgjesit, s'kishte asnjë këtu, dhe më thënë mikrofonat i vumë vetë, vetëm për dalë në transmitim shpejt e shpejt, ditën e tërmetit, dhe më thënë që ishte 3 orë, dhe jemi dhe pa grim, Flore, kështu që aty në ke original. Je bruto, bruto, bruto dhe me stafin, bruto dhe me esenkën? Dhe me esenkën, më vërtet, esenkën, qërë du t'i kërkosh në këtë 5 vjetor Esmeraldës? Esmeralda, unë para të së gjitha shë falenderoj. Po për tek sajtë, një hiqe këtë, jo, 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 nuk e ishë, po nuk e ishë, se nuk e ishë, se nuk e ishë, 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 më falë, zhjesh me motrën, e kalon. Mbyllat të dirë në regjis, shkojmë në kafe së bashku.
Po janë suar dhe së bëmë përshtimit. Nuk janë, nuk bëmë përshtimit të thashtë, në familje. Janë ato që themin e gjithmonë kur jemi aty, me gjithë qunat e me gjithë këto tre gjithë, po ata e din që unë momentin që heqë mikrofonin, zë se s'ka ndodhe është të thashtë, në familje dhe ti të ndodhë të zhjeshë më dojnë me zë. A jeshtë një moment emocioni. Pasaj është dhe stresë në punës, presioni, pa dushim. Euronews i ka qënë në fakt një shkollë shumë e mirë edhe për çdo të ri që ka qënë këtu, edhe unë të kur i shof, për shumë që janë edhe në mediat të tjera në kështu, ndihem shumë mirë, edhe e themi çike edhe më kështu, po se këta janë tanët, janë prodhimi i Euronewsit, prandaj janë kaq të mirë, se sot i kanë të gjitha televizionet, ata që kanë nisur këtu 5 vjet më parë, dhe kanë zënë hapësirat më të mira në fakt, te shumë televizionet të tjera. Kjo është e mirë, kjo është që shumë e mirë. Kanë filluar ditën e parë këtu, kanë mësuar këtu dhe ka qenë një shkollë shumë e mirë. Dhe kjo ka qenë edhe arsyeja. Ne në fakt me eksperiencë kemi qenë shumë pak kur nisi kjo televizion. Do të thënë me kokra, pjesa më e madhe, pjesa dërmuese kanë qenë të rinj. Dhe kjo e ka bërë kështu një marrëdhënie shumë të mirë. E tha edhe Ori pak më parë, marrëdhënia e stafit këtu është shumë e vjetër, se ç'a bëjnë drejtuesit me njëri tjetrin ne nuk e di, por ne me njëri tjetrin shkojmë shumë mirë. Ne e di të gjitha, të gjithë. Po raste për shembull, me që thuaj që shkon mirë me të gjithë. Ka raste që ta djeg ndonjë të ftuar në një program? Kjo ndodh, Tani për shembull, e mori Flori. Jo, ka një gjë Flori. Ose mori Erla sot se marr dot nesër. Po mos u djegur ti me ne të terrenit, se ju na i merrni të gjithë. Jo, jo. Absolutisht që ndodh, edhe nuk ka problem. Un biles edhe kur them në herë, po jo se më ka thënë Erla kështu, domethënë unë e di që pjesa prime time-i është ka edhe më shumë rivalitet me televizionet e tjera me gjitha. Prandaj un jam munduar e kam profilizuar, kam gjetur atë qoshkën time. Që nuk na futet shumë në pjesën e pjesën e këtyre, po edhe nuk futet, po e dyta edhe pjesa më e madhe që janë këto zhvillimet e darkës, politika gjitha janë ezauruar në darkë, dhe të kthesh edhe në mëngjes, të merresh me të njëjtat gjëra. Jo, unë i kam edukuar atë audiencën time që nëse doni të dini çfarë ndodh në këtë botën e madhe që është shumë e madhe se ky fshati jon i vogël, mund ta gjeni në këtë hapësirë. Por nuk i kam probleme, diku ku është problemi? Ta them edhe këtë, domethënë. Problemi është kur dikush për shembull i thotë që më thot mua për shkak që po un jam ke Jonida, po s'ka problem, hajde ke un, se ç'a problemi ka, na ka ndodhur edhe kjo. Kjo është gjë e keqe pastaj. E kupton domethënë kur i ftuari thot që un jam ke Jonida, i thot po s'ka problem, hajde edhe ke un, se shkon edhe ke Jonida. Tani i ftuari nuk është se do të di. Kjo historia e të ftuarve është e historia e jetës tonë. Jo, është, po jo, thjesht me qëse këtë thash, kjo është e keqja, por që jam këtu, jam atje, nuk është gjëja më problematike e kësaj pune, mendoj. Domethënë nuk ka asnjë. Unë besoj nuk ka më ekskluzivitet e të ftuarish sot, që të ftuarit janë gjithandaj. Është hapësirës, moj mbushja e hapësirës, po thonë një ekskluzivitet. Mbushja e hapësirës, po dikush mund të jetë sot ka ngel vetëm Donald Trumpi. Dhe ai se ka pasur. Po, një i ftuar mund të jetë në një intervistë tek Flori, mund të jetë në një panel tek Erla dhe merr tjetër peshë dhe ka tjetër formë. Kështu që nuk më duket fare as ripërsëritje, domethënë ti duhet të dish të gjesh stigje të reja ose të shohësh gjëra të paprekura, ndërkohë që televizioni i gjithë nga mëngjesi deri në darkë prek ngjarje, sjell ngjarje, mundohet të zbërthejë të tëra. Do të thonë ne jemi një tufë e madhe milingonash. Edhe të gjithë. Edhe të gjithë luajnë rolin e tyre. Patjetër, secili ka rolin e tij edhe mënyrën e tij. Milingon fol për vete ti nëse do të. Ti e brumbull. Ti e brumbull në fundore. Në fakt kishte shumë ka shumë miq të Euronewsit të cilët nuk ishin sot këtu. Pafund. Pafund. Ilir Kazaferin, të cilin e kemi shumë gjan. Po ke korrespondent. Po ne Fimi Samargji, i cili. Pra pse nuk zgjodhe burrat? Po na zgjodhen. Me thënë vërtetë, di edhe për kumë mërzita që si ishte sot këtu? Kush? Egla Nasim. Egla. Egla që punon me Ilirin. Nuk ishte, nuk donte Egla të vinte. Ajo është një ekskluzive e pakapshme. Më më do kapshme e Egla për ta futur në studio. Do maj një herë që e kapa me zor. Egla duhet 8 a 8. Duhet vetëm 8 a 8. 8 a 8, ju kënaqja shumë që e bëm sot këtë bisedë për 5 vjetorin e Euronewsit. Edhe sa do t'i uroj Euronewsit? Unë? Të bëhet sa malet. Për mua, unë mendoj që e rëndësishme është që pra kjo rritje e shëndetshme është më e rëndësishme se sa vitet që ke, se nëse është një rritje e shëndetshme do të shkoj shumë vjetë.
Nëse do të jetë e pashëndetshme, do jetë si një tullumbac i cili do fryhet, do fryhet, do fryhet dhe do vinë një moment do plas. Domethënë ne kemi parë televizione të tilla më parë. Kështu që kjo është. Po, nëse do besoj që është rrugë e gjatë. Edhe unë besoj që televizioni ndërtuar për një rrugë të gjatë. Edhe mendoj që edhe një tjetër element që më gëzon fakt, besoj për çdo që ka qenë që nga dita parë, po edhe të tjerët që janë bashkangjitur që në fillim, që do jemi pjesë e këtij suksesit, jo vetëm në 5 vjetorin, po edhe në 10 vjetorin e Euronews-it, edhe në 20 vitet e Euronews-it. Ky është mesazh, themi... besoj po pra për këngë për drejtuesin. Do jemi, s'do të dëgjoj njëri çak. Jo, mua s'do më heqë askush e di unë atë. Kjo është e sigurt, por e kam fjalën që më vjen shumë mirë që do thoja në fillimet e Euronews-it, kemi qenë edhe ne. Kam qenë edhe unë. Do t'ja lejë radhën Mirela Milori, dhe cila vjen pas pak, ajo kishte e kam ftuar që t'ishte në bisedë, më refuzoi. Bëj shaka. Mirela do vi pas pak. Kalofshi mirë që të gjithë miq, ne do takohemi përsëri nesër, kështu që lë me Mirelen pas pak. Gëzuar. Sporti më i